Innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, vërtet profetët nuk kanë trashëguar ar dhe as argjend, por kanë trashëguar domethënë diturinë. Kush merr diturinë ka marrë një hise të madhe, ka marrë një hise të merituar, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, që do të thotë, shiko, unë du të bëhem i pasur, du të punojmë, du të kem shumë rrezik, du të kem mirëqenie, plotësisht dakord. Por mos harrosh se do të lodhesh për një mirëqenie të vogël, pastaj do lodhesh për një mirëqenie të vogël, ngjojeni me vëmendje. Nuk ka mirëqenie më të mirë në jetën e kësaj bote se sa rehatia shpirtërore. Nuk ka mirëqenie më të mirë dhe jetë më të rehatshme kur ti je i paqshëm me shpirtin tënd, je rahat me shpirtin tënd, flen rahat dhe nëse ke pak për të ngrënë, por je rahat nga brendësia jote, nga ajo dituri që të jep Zoti, alaykum salam, dhe nga ai adhurim që me cilin ti adhuron Allahun xhelle xhelalu. Ky është i pasur i vërtet. A nëse ta bon Zoti kismet që edhe të studiosh, edhe të mësosh, edhe të jesh i ditur, por edhe të jesh i pasur, domethënë është vlerë mbi vlerë, por thjesht unë do lodhem gjithë jetën tim që të haj diçka më të mirë, edhe pastaj nuk di se ku kam shpirtin dhe nuk di se çfarë ushqimi kam ruajtur për shpirtin. Jo, rehatia e vërtet është rehatia shpirtore.